Po mirë je ti gati të bashkëpunosh me Lulëzim Bashë. Pa tjetër, pa diskutim, por me i kusht duhet ndahet nga Saliu dhe nga Ileri. Dhe Lulëzim Bashë përgjigjet. Dhe përgjigja e ti është thjesht dhe vetëm pohimi i faktit që ai nuk është një lider, ai nuk është një udhëheqës, ai është udhëndjeksi i Saliut dhe i Ilirit. Sepse unë për Shqipërinë, për shqiptarët, jam i gatshëm të shkoj për te të gjitha dasive të 30 vjetëve.